E denne se già ti torturare, come ti dice, caro, sul mondo con lo stoi, ma il mondo crea problemi familiari, ma che puoi fare? Io immagino, se ne sei che si può indicare, ancora lì, c'è la tortura che ha su armatire, e denne se, caro, dargli scaccia, non credo che se dargli, non ti hanno fai d'oro. O giacco, il capasto ci scalone, e canne falora, a tasse canne, minne canne, una canne, faleva tasse una canne a questo arcotte, ed è a tocci da buscatoici, buscatoi ne si fanno. Nel si pleta e li zoti, more pramoni stipnis, e pred pite castrioti, ne un leve toc del cetate ustris, bini tos che bini ge, ky është një monument që në fund fundit na bën të gjithëve të kuptojmë se nga kemi ardhur dhe se ku mund të shkojmë. Që na bën një pikë historie krenare që jo vetëm për vete, e jo vetëm për brezat tanë, por na bën krenare që kushdo që vjen e viziton këtë vend të jashtëzakonshëm, këtë vend që Zoti ka bërë shumë bukur, këtë vend që historia i ka dhënë shumë krenari. Këtë vend ku njerëzit e dun jetën, me gjithë bështërsit që kanë, të vinë dhe të kuptojnë që në duka gjinë sot, ka shumë për të zbulu, ka shumë shpirt, ka shumë histori, ka shumë vlera, dhe këtë ka shumë respekt për të pas. E në unë shohë sot, si kryetar bashkije, këtë zonë e këtë monument si simbol të vlerave të zonës, që ne duhet me punu shumë, me atregu jo vetëm fëmijëve tanë, për me këthy dhe ato që kanë ardhë me pa dhe një herë se si është historia jonë, por kujdo që vjen e viziton këtë vend, ne duhet investojmë pak më shumë për ta këthy dukajgjinin në rënjët, në vlerën dhe në krenarin që kanë. Unë këtë kuptoj sekretar bashkije dhe i ofroj gjithë së bashku, punoj më shumë për zonën, të krenar për ato që kanë ndërtu breza tanë dhe krenar për ato që do të bëjmë në të ardhme. E falem për rrugën që ka fillu nga prej kalin kjerë si një ëndër shëkullore e dukajgjinsve. Janë 7 martirë që gjakun e kanë nga kjo trev dhe ne menun që përmes këti memoriali popull dukajgjinit japë në disa mesaje. Mesaje i pare është me të reguë që besimin nuk është diçka abstrakte, nuk është diçka e pa imaginushme, pa përcaktume, por është një lidhje jashtëzakonshme me Zotin. Është një lidhje me vlerat
matë mlaja, me virtytet matë mlaja shëshnore dhe humane. Dhe martirët e kishës tonë e tregun këte dhe në minutat e funit. Mesazhi dytë është për ne që do vazhdojmë të jetojmë këte vend, të zhvillojmë Dukagjinin edhe Shkodrën edhe Shqipërinë për të rritë si një ngurë mesazhi i atyne që ata lanë edhe ata që thanë gjatë jetës së tyre. Ne sot kemi emocion si familjarë, sepse në përmes familjarëve të tjerë që ata i kanë njohë dhe janë përballë me vujtjet dhe përsekutimin, më i men shumë në vujtjet e tyre dhe që nëse aty në ishte jashtëzakonshme, ata nuk u përkullin për para torturave, për para përsekutimit, për para zith asaj mori i vujtjesh. Të falenderoj për dhuratën që Papa Francesco na ka bërë me këtë bekim. Bekimi Papa Francesco të shkoi në çdo banorën që banon në këtë vend, për punëtorët edhe në veçanti për ata që janë në përshtegëtarët, për turistët, që duke kaluar nga kjo vend i shenjtë të marrë bekimin nga Shenandoë e nga Papa. Në për Krishtin e Zotin ton. Amen. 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 Amen.